Ja ku jemi rikthyer në studio dhe themi mirëmëngjes zotit Artan Lame, drejtori i Aluiznit, mirëmëngjes e mirë se erdhe. Mirëmëngjes, po a do të shkrihet Aluizni hipotekat ashtu siç paralajmëroi kryeministri dje? Pse ka paralajmëruar në një gjë Rama që nuk do bëhet? Jo, ai kur ai nda thotë që do bëhet, ka mbaruar punë që do bëhet. Megjithëse nuk është një paralajmërim i dieshëm, është një projekt i nisur që në 2013, nëse mbani mend, gjatë fushatës dhe atëherë u fol që shkrirja e institucioneve të pronësisë nuk u realizua dot për shkaqe të ndryshme, mos hym tani në 4 vjeçarin e parë. Tepsia, timoni. Edhe çështje tepsie mund të jetë, po edhe çështje eksperience. Do të thënë, ore, funksionon apo s'funksionon, të shohim çfarë do ndodhë, ndoshta ata që ishin përpara nuk e bënin dot sepse s'donin ta bënin, neve ishte edhe eksperiencë ky 4 vjeçar për të parë realisht gjërat ku ngeste mekanizmi. Dhe ajo që vendos që gjatë kësaj fushate të 2017-s ishte pikërisht kjo gjë që ajo që u nis në 2013 do të bitisur patjetër. Ju keni hyrë në vitin e 5 që drejtoni këtë institucion. Keni bidjen tashmë se do të zgjidhet procesi i legalizimeve në Shqipëri apo sa më thellë hyni njohje sa më e vështirë? Ti pas ke mbetur fundmja shqiptare që nuk e ke këtë bindje. Jo, po shikoj gazetat vazhdojnë të hapen me numra kaq dosje gati, kaq dosje gati. Po mbyllet aty. Sepse në qoftë se s'bën asgjë dhe ngul vetëm një gozhd, një herë në vit të gjithë merren me gozhdën që ngulet ti. Kur ngulen gozhda për ditë nuk i shef më njeri. Dhe praktikisht çdo ditë gazetat janë me lista të reja. Pra është një mekanizëm që tani prodhon për ditë atë masën e vet, ka një masë normale për 2500-3000 legalizime çdo muaj. Që vazhdojnë, kështu që procesi tashmë nuk është më çështje zhurme. Çështje zhurme ishte në vitin e parë, vitin e dytë, sepse donte bindur publiku që ky proces duhet bërë dhe ne do ta bëjmë. Tashmë nuk ka nevojë më të bindesh njëri, përveç teje që s'qen nga bindesh. Po s'ka hall legalizimi. Po s'ka mas një hall legalizimi, e kam. Edhe kjo është një gjë e rrallë për një studio televizive, se zakonisht nuk ka studio apo mos ketë që probleme legalizime, unë jo. Një gazetar, një kameraman, një person tjetër. Megjithatë ju ka lavdëruar dje përpara të gjithë atyre të mbledhurve me ku foli kryeministri, ka thënë jam shumë i kënaqur me punën e Aluiznit. Si funksionoi, se këtu zakonisht ju e thatë vetë, duhet kohë të vihet në lëvizje e gjitha. Dhe pse nuk funksionon tek të tjerët, përsa kohë është një proces që duhet mbështetur dhe nga hipoteka në fund, se në fund do jetë hipoteka që do ta ndjekë. Jo, kryeministri nuk ishte thjesht që më lavdëroi institucionin dhe në një farë mënyrë lavdëroi qeverisjen, sepse kjo nuk ishte një gjë që bëri Artan Lame. Pra nuk ishte çështja e njeriu, nuk është çështje modestie. Për te modestisë? Jo, nuk është çështje modestie. Nuk bëhet dot vetëm. Në themel kjo donte vullnet prap jo të njeriu, po vullnet qeverisje, se prap një njeri vetëm, po s'pati qeverisjen nga mbrapa që të vërë dhe mekanizmat e tjerë në lëvizje, nuk bën dot asgjë, dhe donte nga ana tjetër dhe koordinim. Të dyja këto nuk janë çështje të njeriu, janë çështje të gjithë asaj mase stafi që u morën në këto vite dhe të qeverisjes që e mbështeti dhe që vazhdimisht u përpoq që të koordinonte gjërat, sepse unë gjithmonë e them që legalizimet janë si një hing ku futen shumë gjëra sipër, pastaj më poshtë duhet të organizohen me ca institucione tjera, më poshtë duhet shkoj keca tjera dhe më poshtë dhe në fund fare është kur vjen ke zyra e fundit ku duhet dali produkti, është aty shihet vetëm produkti. Por e gjitha është një hing shumë e madhe ku menaxhohen dhe përzihen gjërat. Kështu që gjithë kjo hing nuk funksiononte po në dorë të një njeriu. Po pse nuk ju ndjek kjo hipoteka ju me këtë ritëm? Se shumë të legalizuar. Hipoteka ka një problem që ka nisur ka shumë probleme, po përgjithsisht të nisura me qenë se merre me histori, do të nisur dikuat nga viti 2000, nga viti 1912. Që do të thotë, ne gjithë procesin e pronësive në Shqipëri dhe të dhënies së tapive në Shqipëri e kemi nisur me ditën e parë të shtetit shqiptar. Për një çerek shekulli nuk e zgjidhëm dot, në çerek shekullin e parë, pra deri në 44-ën,
nuk u përfundua asnjëherë regjistrimi i pronave në Shqipëri, nga koha e Turqisë deri në 24. Nuk u regjistruan dot asnjëherë deri në fund. Në kohën e komandantit, procesi nuk u bëmë fare se tha, këto janë gjithat mia, janë gjithat mia dhe u bllokua, u paralizua, dhe tani kemi prap një çerek shekulli tjetër që nuk po e mbyllim dot. Pra, nuk është çështje që mund që hipoteka e zgjidh me një ditë. Për te probleme të veta të brendshme, të pafundme. Po them që ky është një plagë e mahisur prej një shekulli në sistemin e regjistrimit pasurive të shtetit shqiptar. Madje mund themi që se unë zura 1912, po ta marrësh më thellë, deja në 12 ne ishim, mund të themi, i vetmi vend në Ballkan, se ishim dhe i fundit që u ndam nga Turqia, që s'kishim një sistem regjistrimi tonin. Në kohë që prap gjithë nuk kishte vend që të mos kishte një sistem të vetin. Kështu që problemet e hipotekës janë shekullore dhe për te kësaj në çerek shekullin e fundit të rënduara dhe të komplikuara më tej. Nga politika, nga zvarritjet, nga vendosja e ligjeve njëri mbi tjetrin, njëkohësisht dilte edhe ligji për kthimin e pronave, po dilte edhe ligji legalizimeve, po dilte edhe ligji i kthimit i ndarjes tokës për fshatarët, po dilte edhe ligjet për privatizimin dhe gjitha këto vepronin njëra mbi tjetrën, të gjitha shqyenin të njëjtën Shqipëri. Kjo është Shqipëria. Dhe të gjitha këto shqyenin pjesën e tyre të Shqipërisë, por që kur venin puna pasaj për të regjistruar, gjitha këto dilin njëra mbi tjetrën. Plus vullnetin që s'ka qenë asnjëherë për ta përfunduar procesin, plus mungesën e vullnetit për të ndarë këto shqyerje. Dhe gjitha kjo gjeneron korrupsion pastaj. Gjitha kjo gjeneron pastaj korrupsion dhe jemi në këtë drejtë. Kur marrin ato dosjet që u jepni juve, ju parë shpesh me kryeministrin, me deputet zonash, apo që e mbyll aty me atë dosjen ai i legalizuar i letemi? Po, kjo ishte shpikja e fundit që u detyruam të bëjmë për të shmangur buzplasjen e njerëzve. Pra, nëse neve kishim fillimisht sistemin që i jepnim lejen legalizimit dhe pastaj që qytetari që ndiqte procesin për të shkuar për të bërë regjistrimin, në një moment caktuar diku nga 2016 e hoqim këtë hallë ndërmjetëse, pra e kthyem që edhe në hipotekë ta çonte Aluizni, pra ta çonin punonjësit tan, pasi shtet me shtet është. Shtet me shtet. Dhe qytetari pastaj kur të kishte nevojë për të marrë certifikatën e pronësisë, të shkonte direkt në hipotekë. Por më lejoni që mbarova së shari shtetin shqiptar, tani më lejoni të shajnë çike edhe qytetarin shqiptar, përfshirë dhe veten. Sepse e them gjithmonë që ky proces, siç thoya deri dje për Aluiznin që për legalizimet, që mund shkojë përpara vetëm bashkarisht me qytetarët, pra as ne i bëjmë dot legalizimet duke ndonjëherë në zyrë, dhe as ata e marrin dot legalizimin duke ndonjëherë në shtëpi, por duhet bashkëpunojmë. E njëjta gjë është dhe për gjithë sistemin e hipotekave, e njëjta gjë është dhe për problemet tjera që ka akoma të mëdha Aluizni, siç do përmendja vetëm një prej tyre, që është ky legalizimi të pallateve të braktisura. Nga pronarët, ndërtuesët. Po quajmë një term përgjithshëm pra edhe braktisura, sepse brenda tyre ka një kakofoni tipologjish që s'ta kap truri. Aftësia e shqiptarëve për të shmangur ligjit te kalon çdo aftësi të ligjvënësit për ta ndjekur. Se nuk është edhe ndërtimi pa leje tipik ky, është atipik totalisht. Është totalisht atipik. Por atipik me bashkëpunimin e vetë qytetarëve. Pra, kur qytetari thotë që mua na iku kështu pronari dhe na ka lënë mes pa mbaruar, që në nisje është vetë qytetari në gabim. Se ka blerë në grop? Po, natyrisht, se ka hyrë në një pallat që s'ishte akoma i dorëzuar. Ka dhënë lek për diçka, që imagjinare. Dakord, por ka hyrë në këtë pallat i pa mbaruar. Kur ligji thotë shumë mirë që ti mund të hysh në një apartament vetëm pasi ai ka mbaruar ndërtimin, ka marrë kolaudimin nga bashkia që po, ky pallat është i banueshëm, vetëm pastaj ti mund të hysh të bësh dhe dokumentacionin e blerjes. Tani, jemi si jemi gjithë, sepse bashkit nuk respektojnë ligjin, nuk e çojnë deri në fund kolaudimin, sepse pronari është me 100 hile, ca lek i ka marrë këtej, ca lek i ka marrë andej, ca si ka mbaruar, ca i shet nga 2 herë, kështu me radhë. Sepse banorët kanë hallin të kapin shtëpi se mos hyjnë ndonjë tjetër, do të gjërat pafundme, dhe jemi të gjithë ta pranojmë, jemi të gjithë në fajtor, pjesë të këtij faji, ku pa diskutim fajin kryesor e ka ndërtuesi, kjo mas do thojë një fjalë pak të rëndë, ndonjëherë e neveritshme, jo gjithë ndërtuesit, të flas për këta ndërtues,
Sepse është realisht... Mekanizmat që kanë gjetur për Po, është realisht e neveritshme që ti të shesësh një apartament 3 herë. Pra, kjo është një vjedhje e hapur duke parë në sy familjarë të cilët po e shohin si ëndër atë që do marrin atë shtëpinë dhe ti ja shet edhe këtij dhe pastaj shkon mashtron me të njëjtën sy duke parë sy në sy një familje tjetër, mund të jetë një çiftëri, mund të jenë të moshuar kështu me radhë. Pastaj shkon mashtron dhe një familje tjetër të tretë, se ka deri në 5 shitje kemi konstatuar të njëjtit apartament. Kjo është çështje policie, por prokurori policie. Po, është prokurori e policie është merret me këtë maskaraj që ka bërë këtë punë. Problemi jonë është që këta ne gjendemi me 5 banor, po marrë rastin ekstreme, që kanë paguar për një apartament. Ose të lëmë një rastet e mbi e pagesave për njëtin apartament, po janë gjithë rastet tjere pastaj ku nuk gjendet pronari, ku hipoteka i thot me të drejtë që vllajdashur, si mund ta regjistrojmë këtë objekt kur është në emër të Hasanit dhe ti je Hyseni që ke bler shtëpinë, por ama pa ardhur Hasanit, firmosi që ka mbaruar dhe ta ka shitur, ti s'mund të hysh aty dhe s'mund të. E gjithë ky është një proces. Shumë akte janë të bëra me copa letre, pa fare, pa hipotekë, pa noter. Të mos i vim asaj se është një gjë pa besueshme. Po jo, prit, pse e hapa këtë parantezën? E hapa për të thënë që këtu kërkohet qytetari. Këtu kërkohet ndihma e qytetarëve. Veçanërisht për pallatet pa e braktisura, që prapë quhet braktisura se nuk janë gjitha braktisura, po tipologjia është, janë pafund tipologjitë aty brenda, po këto pallate që nuk gjendet pronari, ka ikur pronari, është mburg pronari, është në sherrë, e ka lënë, jo ka marrë lekët dhe thotë për çfarë ta mbaroj tani se unë lekët i kam marrë dhe ka çaferën nuk merret fare më me ta e kështu me radhë. Këtu duhet patjetër qytetari të ndjekin me drejtori për 2 gjëra. E para të kenë durim, pra nuk mund të pretendojnë që një problem që kanë 10, 12 vjet, apo 14 vjet, apo 16 vjet nga ka dalë rasti, jo, i 96-ës. Ka qenë pallati më i vjetër me cilin ne po merrem për legalizimin e tij. Pra ata kanë në Tiranë, kanë 22 vjet që kanë hyrë në atë pallat, që s'marrin dot letra, dhe patjetër ne do ta zgjidhim. Sepse shteti për këtë funksionon, për gjërat që zgjidhen vetë, merren vetë qytetarët. Shteti ekziston për atë pjesë që nuk zgjidhet vetë. Për këtë punë është, por nuk mund pretendojnë një problem që kanë 22 vjet, që kanë mahisur dhe se kanë zgjidhur dot, kanë bërë 500 gjyqe, t'ju zgjidhet për 2 javë. Dhe e para, dhe dyta këtu ju kërkohet, falas nuk diskutohet, nuk është ky problemi. Këtu diskutohet për pjesëmarrjen e banorëve për të sjellë dokumentacionet. Ato që kanë, sepse nuk ka letra fare. Letër baka. Ora nuk ka fare. Në një pjesë të këtyre të Hawait, kanë filluar në 96-ën të Hawait, nuk kanë asnjë letër, asnjë dokument. Tani Saidi? Po, nuk kanë. Nuk ka leje ndërtimi fare, nuk ekziston. Bashkia nuk ka asnjë letër. Në rastin e tyre, neve pasi gjetëm nëpërmjet përfaqësuesve ligjor të stërligjorit e tjerë, një pjesë letra, bëm dhe nga kopje të dokumentacionit të tyre dhe i dorëzuam në bashki për të patur të paktën bashkia një kopje të këtij pallati, që ora është bërë ky pallat Tiranë, të kemi kopje të letrave. Pra në këtë drejtë ishin. Dhe në këtë moment, në këtë funksion e them këtë që qytetarët duhet të ndihmojnë me çfarë lloj dokumentacioni që kanë. Qytetarët duhet të ndihmojnë duke organizuar brenda pallateve. Pra nuk mund të vi sot një qytetar, nesër një tjetër, pas nesër një tjetër e kështu me radhë. Duhet të organizohen me njëri tjetrin dhe jo, ne na duhet një njeri. Që të flasë në emër të gjithëve. Mundësisht një jurist, mundësisht një avokat, brenda atij, mundësisht të paguaj një. Sa ju thua këtë filloi, po u merren vesh me komshi, po mirë, kur ti s'merresh vesh me komshi, unë si pret ta zgjidhun hallin. Administratori pallatit, aty ku kanë, të vinë ata dhe të përpiqen të sjellin problematikën dhe të përpiqen të sqarojnë. Të bëjnë listimin e banorëve. Se na vjen njëri, pastaj të nesër vjen tjetri, mos e jepni atij se e kam unë, po unë s'kam letra, po shiko se unë njoh atë që do i thoj atij e kështu me radhë. Të bëjnë presion aty ku i gjejnë pronarëve. Shkojnë ta kapin. Gjitha kjo është absurde të kërkosh të thuash falas për këtë. Nëse po prandaj them, në rastin e pallateve nuk është çështja e falas apo jo falas. Në rastin e pallateve falas është, po në rastin e pallateve është të bashkarisht mundojmë ta zgjidhim problemin. Thash të fundit të ju bëjmë presion pronarëve. Nuk bëhen dy mendje bashkë në këtë rast. Tani e duam zgjidhjen. Kjo është zgjidhja, se nuk ka zgjidhje tjetër. Doni të rini akoma 30 vjet në ato pallate, siç kishin ata 22 vjet. Rini, pa letra, rini.
po organizoni dhe na ndihmoni, e keni gjithë vullnetin e drejtorive tona për të ndihmuar. Tentojnë në tilla raste për të zgjidhur përmes korrupsionit? Nuk e zgjidhet korrupsioni, këtë nuk ta zgjidh korrupsioni. Çështja e pallateve. Janë pafund. Atëherë, ma bëre shumë mirë që ma bëre këtë pyetje. Janë pafund qytetarët që ankohen për korrupsion për punën e pallateve. Nuk ka korrupsion tek legalizimi i pallateve me të braktisur. Sepse nuk ka këtë korruptosh aty. Këtë korruptosh. Kur s'ka as pronar as drejt as shejtan. Kjo aty ka thjesht mungesë dokumentacioni dhe kaos dokumentar, neglizhenca e gjitha këto, po jo korrupsion. Kjo nuk do thotë që nuk ka korrupsion tek Aluizni. Po merrem me hipotekën, po merrem thjesht edhe me Aluiznin. Pa diskutim ka mitmarrje, ka vënie gjobash, ka kërkesë parash, ka pagesa sa të duash dhe pagesat vogla të bëra dhe për qeft qytetarëve. Ti nuk më thua dot që kur ai që ka 10 vjet që pret dhe i shkojnë i bëjnë matje dhe merr lele, nuk i thot pi kafe. Pije këtë kafen. Pra nuk po justifikoj, po them gjithë fenomenin. Por të mos harrojmë se sa punojës Aluiznit e kanë ngrënë në këto 4 vjet nga kjo gjë, pra në gjitha rastet ku ka pasur gjobvënie të qytetarëve apo të subjekteve të konstatuar. Pa fund. Pse i keni hartat ju më të updateuara se sa hipotekat, se më bëri përshtypje dje e theksoi dhe Rama? Për një arsye shumë të thjeshtë. Ajo absurdi shqiptar. Si mund të ketë për një tokë dy harta të ndryshme? Absurdi shqiptar është ky. Aluizni ka harta me vlerë jo ligjore, po të sakta. Hipoteka ka harta me vlerë ligjore, po jo të sakta. Pse ndodh kjo? Sepse Aluizni ka rrjetin në terren. Punojnësit që bëjnë mati. Pra Aluizni ka shkuar shtëpi në shtëpi. E ka matë, e ka lidh me rrugën, e ka lidh me komshiun, ka matë oborri, ka matë lartësinë, ka matë brenda çfarë ka në shtëpi. Nuk përputhen dot. Ky ka qenë problemi dhe ky është një nga ky është pika dy ingranazhe themelore të bashkimit. Të bëjnë pikërisht këtë gjë që ku këto të dy gjëra përplasen, e di si ka funksionuar deri më sot. Ti do thosh nuk vetëm kjo s'mund të jetë reale, kjo do të them unë tani. Kur ti çoje një pronë tënde, se në realitet pronët nuk janë mbi njëra tjetrën, shtëpitë nuk janë mbi njëra tjetrën. Hipotekës i dalin mbi njëra tjetrën. Do të thotë që këtu është problemi ka harta. Prandaj them që Aluizni ka të saktë, sepse ka shkuar ka matur. E di që nuk mund të jetë shtëpi mbi shtëpi. Që hipoteka ju thoshte që meqense unë këtu i kam mbivendosur këto dy prona, atëherë shko deformoje hartën dhe ma sill të mbivendosur siç e kam unë. Ç'do thotë kjo? Po, sepse kjo këtu është me vlerë ligjore, kjo harta. Kështu që unë se ndryshoj dot. Po prishën gjykatë se do. Po, janë 5 milion pasuri në Shqipëri. Prisën gjykatë në 5 milion gjyqe. Po si ta bëni? Atëherë, do bashkoni institucionet. Pikërisht ky është thelbi në këtë pikë i bashkimit që hipoteka duhet përdori për ato raste që kam mbivendosje, probleme hartografie, të përdori hartografinë e Aluiznit, sepse është ajo e sakta që ka shkuar në terren. Kjo nuk është as mburje dhe nuk është as lavdërimi i kryeministit. Kjo është barr. Sepse shton përgjegjësinë e çdo punonjësi të terrenit, e Aluiznit sot apo i agjencisë së përbashkët nesër apo kështu me radhë, për metrin që vën në terren. Kaluam çdo limit. Ishte shumë mesi që ishte të mëngjesme ne dhe kishte drejt që nuk bëheshin dot gjitha pyetjet në kaq të kohë kaq të shkurtër për problematika kaq të mëdha. Drejtori i përgjithshëm i Aluiznit, ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Edhe për këtë javë, ne do të takojmë të hënën në 7:05, kalofshi një fundjavë sa më të gëzuar. Mirupafshim.